Do të vazhdojmë me fazën e tretë të frymëmarrjes qelizore, që është sistemi i transportit të elektroneve ose fosforilimi oksidativ. Çfarë kuptojmë me fosforilim oksidativ? Fosforilimi oksidativ është procesi i formimit të molekulës së ATP-s në pranitë të oksigenit, meqë ATP-ja është një molekulë e pasur me fosfor. Prandaj quhet fosforilim oksidativ. Atëherë, themi që të gjithë molekulat e NADH-s apo të FADH2-shit që janë formuar në fazat e tjera të frymëmarrjes qelizore do të zbërthehen në këtë fazë. Molekulat e NADH-s u formuan edhe gjatë glikolizës, edhe gjatë ciklit të Krebsit. Kështu që këto molekula do të zbërthehen si pas këti reakcioni. NAD plus, plus protoni hidrogeni, plus 2 elektrone dhe energjia që del shkon për sintezën e 3 ATP-ve. FADH2-shi që dalin në fazën e ciklit të Krebsit do të zbërthehen si pas këti reakcioni. FAD plus, plus 2 protone hidrogeni, plus 3 elektrone, plus energjia që del shkon për sintezën e 2 ATP-ve. Atëherë, këto elektrone që shlirohen nga zbërthimi i NADH-s dhe FADH2-shit, do të shkojnë në sistemin e transportit të elektroneve, të cilat i kap oksigeni. Oksigeni është kapsi i fundit i elektroneve. Atëherë, elektronet kapen nga atomi oksigenit, që ne e shnojmë në formën 1-2-O2, që lidhet me 2 elektrone dhe formon anionin e oksigenit. Anionet e oksigenit, çdo anion oksigeni, do të lidhet me 2 protonet e hidrogenit që dalin nga zbërthimi i NADH-s dhe FADH2-shit për të formuar molekulën e ujit. Ndërkohë, le të shikojmë pra pam se si u formua molekula e ujit që ishte një nga produktet e frymëmarrjes qelizore. Po ATP-ja, si do të formohen ATP-t, si formohen, thamë ne, 38 molekula ATP që çlirohen nga zbërthimi i një molekule glukoze, le të bëjmë bilancin energjetik. 10 molekula NADH formohen gjithsej në të tre fazat e frymëmarrjes qelizore, sepse 6 formohen gjatë ciklit të Krebsit, 2 formohen në glikolizë dhe 2 gjatë reakcioneve të ndërmjetme. Herë 3 molekula ATP që japin ato kur zbërthehen, dalin 30 molekula ATP. 2 molekula FADH2 që formohen gjatë ciklit të Krebsit, herë 2 molekula ATP që japin ato kur zbërthehen, dalin 4 molekula ATP. Gjithsej, 34 ATP formohen pikërisht gjatë fazës së tretë të frymëmarrjes qelizore që ne e quajmë fosforilimi oksidativ. Por, duke ditur që 34 ATP formohen në këtë fazë, 2 ATP formoheshin gjatë ciklit të Krebsit dhe 2 ATP formohen gjatë glikolizës, gjithsej 34 plus 2 plus 2, 38 molekula ATP-je. ATP-ja formohet jo vetëm nga zbërthimi i NAD-it dhe i FAD-it, por edhe nga rryma e ioneve të hidrogenit që dalin pikërisht nga zbërthimi i këtyre dy molekulave. Këto ione e hidrogeni që dalin nga zbërthimi i NAD-it dhe i FAD-it në matriksin e mitokondrive, kalojnë në hapsirën dërmembranore. Meqenëse në këtë hapsirë krijohet një potencial i lartë, themi elektrokimik, sepse janë përqëndrim jonesh, atëre, prandaj themi potencial elektrokimik, këto jone të hidrogenit, pastaj fillojnë të zhvendosen përsëri nga hapësira ndërmembranore në matriksin e mitokondris. Dhe kjo rrymë jonesh hidrogeni që del nga hapësira ndërmembranore në matriksin e mitokondrive, shoqërohet me shlirim energjie që shkon për sintezën e ATP-s. Proteinat membranore që ndihmojnë në transportin e ioneve luajnë dhe rolin e enzimave dhe quhen enzima ATP-aza. Pra ne themi që në këtë rast kemi prodhimin e ATP-s
me rrugën kimio-osmotike. Qa do të thotë? Sepse ATP-ja u krijua nga energjia që doli nga rryma e ioneve, të cilat lëvizin në mënyrë të ngjashme me molekulat e ujit tek osmoza, pra si pas gradientit të përqendrimit. Dhe, le të shohim se çfarë përshtatje ka struktura e mitokondrisë me rolin e saj. Roli kryesor i mitokondrisë është të prodhoj ATP. Atëherë ne themi që a ka përshtatje struktura e saj me rolin që ka ajo? Patjetër që ka, sepse palosjet e shumta, kreshtat e mitokondrive që krijohen nga membrana e brendshme e tyre, rrisin sipërfaqen e kontaktit me lëndët, gjithashtu ato përmbajnë një numër të madh transportuesish të elektroneve. Dhe sa më shumë transportues të elektroneve të ketë, aq më shumë elektrone do të transportohen, aq më shumë energji do të çlirohet dhe aq më shumë molekula ATP-je do të formohen brenda mitokondrisë. Koeficienti i frymëmarrjes së një reaksioni ne e shënojmë me RQ dhe jepet me raportin e vëllimit të molekulave të CO2-shi që dalin nga ky reaksion me vëllimin e molekulave të oksigjenit që merren nga reaksioni. Atëherë ne themi që në glukoza, për zbërthimin e glukozës, koeficienti i frymëmarrjes është 1 në rastin e frymëmarrjes qelizore. Pse? Sepse ne dim që nga zbërthimi i një glukoze në prani të oksigjenit, çlirohen 6 molekula dioksid karboni dhe thithen 6 molekula oksigjen. Kështu që koeficienti i frymëmarrjes për glukozën del 1. Për zbërthimin e lyrave, koeficienti i frymëmarrjes është 0,7. Për zbërthimin e proteinave, koeficienti i frymëmarrjes është 0,9. Kështu që ne themi që këto janë në lidhje me këto koeficientin e frymëmarrjes, por mund të shtojmë që në rastin e fermentimit alkolik, ku glukoza zbërthehet në mungesë të oksigjenit dhe shlirohet etanoli, 2 molekula dioksid karboni dhe 2 ATP, atëhere koeficienti i frymëmarrjes për fermentimin alkolik do jetë 2 për dioksidin e karbonit, 0 për oksigjenin, 2 për mbi 0 që del infinit. Pra është sasi e lartë, një vlerë e lartë e koeficientit frymëmarrjes. Ndërsa në rastin e fermentimit laktik, ku glukoza zbërthehet në mungesë të oksigjenit, deri në acid laktik dhe 2 ATP, shohim që në reaksionin e fermentimit laktik nuk ka as dioksid karboni që shlirohet, as oksigjen që thithet. Prandaj nuk mund të flasim për koeficient frymëmarrje në rastin e fermentimit laktik.